Lejet e ndërtimit në kryeqytet janë trefishuar, por edhe pse ka një bum pallatesh, kjo nuk është shoqëruar me uljen e çmimit të apartamenteve. Përkundrazi, në Tiranë vlera atyre vlerësohet që të jetë ndër më të lartat në rajon, madje në zonën e qendrës çmimi arrin deri në 3500 euro metri katror. Inxhinieria Xheni Jahja shpjegon se janë vetë kompanitë që nuk pranojnë të tolerojnë në shitje. Realisht i kemi, jemi domethënë në nivelet të krahasueshme edhe me rajonin. Jemi në shitje, po. Në rrugën e Kavajës është një ndërtim shumë i madh, kompleks i madh. Në blok presim një ndërtim shumë të madh, në cili mendojmë që do të jetë shumë i bukur, por në çmimet kanë dalë në çmime, disa nga ato kanë dalë në çmime, disa prej tyre nuk kanë dalë akoma në çmime shitje. Dhe çmimet janë relativisht të larta. Për Leftersilën, rritja e çmimeve konstatohet sidomos në ndërtimet e reja, e lidhur kjo direkt me standardet e larta që ato ofrojnë. Sipas tij, çmimet në këto ndërtime janë rritur me rreth 40%. Çmimet në fakt janë 30 deri 40% më të larta se pallatet e mëparshme që janë ndërtuar në njëjtin vend. Por duke qenë se kërkesa është e pakët, edhe transaksionet janë më të pakta. Koha do të tregoj pastaj se si do të shkojë. Pas 2-3 vjetësh do të shohim që do krijohet në një stok apo do jetë shitur të gjitha. Megjithatë, duke parë se shitjet janë në nivele të ulta, ekspertët nuk përjashtojnë mundësinë që çmimet të shkojnë në ulje në një periudhë afatmesme. Tendenca e çmimeve të larta duket se nuk është e njëjta në rrethe, ku është konstatuar tkurrje popullsisë.